Aty ku e lash dhe çka desha të them është si vijon. Deri në ardhjën e Donald Trump, faktikisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë sjellur madje dhe e kanë parë veten si një forcë e përbashkët euroamerikane apo amerikano-evropiane, si dojmë ta quajmë. Me ardhjën e Donald Trump faktikisht ka filluar një fare diskursi pak më ndryshe. Donald Trump është sjellur në Evropë sikur një forcë amerikane në Evropë. E vërtet. Dhe pastaj e dim edhe atë gjuhën të e cila është përdorur jo vetëm nga Donald Trump, mirë po edhe nga Richard Grenell, si ambasador në Gjermani atë botë, i cili kërkon të më shumë nga Bashkimi Evropian participim në NATO, në kuptimin financiar. Dhe aty kanë filluar ato thyrjet, dhe aty pastaj ka filluar të ajo paraqitja që e përmenda, forca amerikane në Evropë. Mendoj që e njëjta mund të vazhdoj edhe më tutje. Pastaj në qoftë se nisemi nga historia, për shembull, në kohën që të kthehem pastaj të Kosova, prap, në kohën kur janë bërë bombardimet e NATO-s në mbi Serbinë, ka qenë pikrisht Madeleine Albright, ajo e cila ka pas qenë ankuar në qytet që për një farë ashtu të them, tendencë të shteteve evropiane që të blokojnë zgjidhjen e çështjes, dhe në qoftë se ato vazhdojnë kështu, atëherë Shtetet e Bashkuara do të ndërmarrin hapa vetë. Që na tregon që është një farë stili amerikan, do të thotë aty ku nuk mundën dhe nuk kanë atë guximin e duhur evropian, atëherë me siguri që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të veprojnë ndryshe. E këtu e kemi pastaj edhe një Donald Trump i cili është goxha i paparashikueshëm dhe i cili mund të jetë goxha i rënd për Bashkimin Evropian, se pra po këtë dhe po jo, e vërtet është, e vërtet është. Për Donald Trump sloganin kryesor dhe në fushatën e tij e ka pasur America First. Po, me gjitha të zotit Canaj, ndjes që ju ndërpres, por America First, por edhe në Europë, Shtetet e Bashkuara kanë interesa madhore, mund të ridimensionohen, mund të rishikohen, por si e shihni ju raportin e Donald Trumpit apo administratës së tij me dy qendrat kryesore të vendimmarrjes, Paris dhe Bruxelles, edhe Paris dhe Berlin, gjithnjë në funksion edhe të dialogut, duke qenë se marrveshja e Bruxellit nuk është gjë tjetër veç se plani franco-gjerman, që mbështetet verbërisht nga kancelari Scholz dhe nga presidenti Macron. Po, tashtë ju e keni parë, për shembol, që po atë ditë që fitoj Donald Trump, të nesër mën vetëm filloj koalicione i Scholzit që të drivot, ashtu të them. Edhe u shpërbë. Madhja është fragil dhe si duket, së shpejtit do të kemi zgjedhje të reja, mani, ku me gjithat prap shihet si goxha favorite CDU-ja, që më parë ishte Angela Merkel. Të mos e harrojmë një fakt që me gjithat, e thashe dhe në hyrje, që unë mendoj që ndoshta edhe do të mund të injoroj Donald Trump këtë farë planin franco-gjerman, dhe do të kthehet aty ku e ka lënë të 2019-ën, pikrisht e marveshja e Washingtonit. Nuk do të thëtë që ajo marveshje pastaj do të mund të implementohet 100%, si kur që ka qenë atëherë, për shkak se kemi tani momentume tërsisht tjera politike dhe geopolitike, dhe natyrisht që mund të jenë të... Por me gjitha të zotit Canaj, eksperienca ka të reguar që pa unison mes Washingtonit dhe Bashkimit Evropian, asgjë nuk ka funksionuar në plan afatgjat dhe zgjidhje të qëndrushme. Esakt, mirë po, në qoftë se tani e marrim si shembull Bosnën, edhe atje ka qenë Bashkimi Evropian. Mirë po, sa është ajo zgjidhje e qëndrueshme, për shembull zgjidhja që është në Bosnjë, një shtet që kur nuk mund të marrë një vendim shtetëror pa u prekur apo pa u dridhur diçka aty. Në këtë kontekst mendoj që Donald Trump nuk do të pyes shumë, por ndoshta Bashkimi Evropian do të detyrohet që të rreshtohet pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për shkak se më e rëndë
do të jetë, do të ftoja e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më rënd do të jetë për Bashkimin Evropian sesa për Shtetet e Bashkuara. Po, kjo është vërtet. Natyrisht nuk dua tani, nuk dua tani që të them që Bashkimi Evropian nuk ka rëndësi për Shtetet e Bashkuara. Mirë, po orientimin